Për punën e momit, unë nuk kam e konë kore fort. E nuk mund është me konë. Besoj që shumë të shikus me ndjenë ato. Sepse për humbin një prindi kur nuk i mu konë gati. Sa do ku që kalon të kur nuk i me konë gati. Për me përjetu qatë senë.